zotja Dirama, i nderuari lideri shqiptarë dhe në Maqedonisë zoti Ahmeti, i nderuari zëvendës kryeminister Enver Hoxhaj, zoti minister Cakaj, Majko, Gashi, i nderuar Mark Gjonaj, zoti Destani, të gjithë ju që jeni prezent nga komuniteti diasporës, përshëndetjet më të mira në emër të institucioneve të Republikës së Kosovës dhe qytetarëve të Kosovës. Është e kënaqësi e jashtëzakonshme që marr pjesë në kongresin e dytë të diasporës shqiptare dhe shpreh falëndrimin më të madh për qeveritë dhe gjitha organizatat e shoqatat që kanë ndihmuar në organizimin e këtij eventi jashtëzakonisht të rëndësishëm. Fondi në bisedë me kryeministin Rama dhe me mua tha, po këtu tha diasporë që e kanë gjithë. Edhe Edi ka qenë një kohë në diaspor, edhe unë një kohë në diaspor, edhe Aliu në diaspor, po jakë që ku jemi sot gjithë bashku këtu, duke u hequr shtetet tona e duke bashkënuar me ju shumë gusht. Realisht, kontributi juaj, kudo që jeni, qoftë në Evropë, qoftë në shtetet e bashkuara të Amerikës, apo në kontinente tjera, ka qenë, si që tha Aliu, i jashtëzakonshëm për demokratizimin e Shqipërisë, për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, për lirinë më të avancuar dhe të plotë të drejtave të shqiptarëve në Maqedoni, në Maltezi, por në Preshevë dhe Medvegje Bojanovs. E dillë jam vetë dëshmitar personalisht që ju keni ndarë dhe kafshatën e gojës për ushtrinë çlirimtare të Kosovës, për ushtrinë çlirimtare kombëtare. Prandaj liria dhe pavarësia e Kosovës është produkt i juaj, i drejt për drejt, i juaj personalisht, i familjeve tuja, i farefisit tuaj, për çka për ulemi para jush, për kontributin tuaj. U theksua këtu edhe merët, sot kombi shqiptar ka nevoj që vetëm të fuqizohet ky rol i Shqipërisë në angazhimet euroatlantike. Vetëm të fuqizohen këto reforma që po ndodhin dhe të lëviz sa më shpejt drejt së ardhmes evropiane. Gjithë kombit ton, kudo që jetojmë, në Kosovë, në Maqedoni, në Preshevë, në Maltezi, në diasporë, i duhet një Shqipëri e fortë, e fuqishme, shumë stabile dhe që shiko përpara dhe në asnjë rrethon stagnuese e shiko prapa. Dhe këtë e duan edhe miqton, edhe shtetet e bashkuar të Amerikës, edhe bashkimi Evropian, edhe NATO. Gjithashtu, që në fjallën ti me hyrë se dëshiroj shprej, mirë njohjen më të lartë dhe një aplaudin fuqishëm për rolin i jashtëzakonshëm të Zotit Ali Ahmeti për marrëveshjen mes Maqedonisë dhe Greqisë, që i hapë rrumë të sigurt Maqedonisë për të qenë pjesë e NATO-së. Faleminderit zotë Ahmeti për kontributin tuaj. Kosova sapo shënoi 19 vjetorin e pavarësisë. Kosova ka fituar 116 njohje ndërkombëtare, po është antarësuar në rreth 200 organizata ndërkombëtare dhe po lëviz përpara me hapat e sigurt. Natyrisht, të gjithë kemi pritur që do të lëvizim më shpejt e më mirë. Por e që mund të themë është se Kosova nuk ka vetëm miq dhe partner, si që në shtetet e bashkuara të Amerikës, NATO dhe bashkimi Evropian, por ka edhe kundërshtarë të pavarësisë që e ngadalsojnë progresin e konsolidimit veçantit të jashtëm të shtetit të Kosovës. Por e që mund të themë, Kosova ka bërë reforma të jashtëzakonshme, qofë në politikë, qofë në ekonomi, qofë në legislacion. Prandaj, ky progres është kontribut edhe juaj, i gjithë qytetarëve të Kosovës, gjitha partive politike, shoqëri civile dhe çdo komuniteti fetar gjithashtu. Por në të njëjtën kohë, dëshiroj të futem drejt në temë që edhe ju jeni të interesuar, të dëgjoni, sikur që kemi diskutuar ditë më parë dhe kemi diskutuar në shumë qendra, qoftë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qoftë në Evropë. Tani me Kosovë është në një rrugë të sigurt të perspektives euroatlantike. Dëshiroj t'ju uroj që pas shumë përpjekjeve, më në fund,
arritëm të themelojmë ushtrinë e Kosovës. Ju faleminderit shumë për angazhimin tuaj, për mbështetjen tuaj, për i drejtuam disa edhe si bashkëluftëtar të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Ushtria Kosovës do jetë ushtri e paqes, do jetë ushtri multietnike, do jetë një ushtri që do të lëvizë shpejt drejt partneritetit për paqe dhe antarësimit në NATO. Edhe për themelimin ushtrisë Kosovës, kemi pasur kundërshti, kemi pasur pengesa, por ne jemi të bekuar si kom, po flasë si Kosovë, që kemi mbështetjen e qartë, të sigurt dhe unike të shteteve të bashkuara të Amerikës. Pra ndaj edhe njerë, mirë njohë edhe respektin e falendrimin më të madhë në emër të institucionet të Republikës e Kosovës për mirë kuptimin e shteteve të bashkuara të Amerikës për themelimin e ushtrisë së Kosovës. Tash jemi në një rrethon të re, jemi në një moment të ri, të vullnetshëm, kur Kosova, me mbështetjen e plot të shteteve të bashkuara të Amerikës, udhëheqjen e bashkimit evropian në një koordinim të plot të tyre, po angazhohet pas themelimit edhe të delegacionit shtetëror të Kosovës, nxjerrjes së rezolutës, ligjit për dialog dhe përgatitjes së platformës për dialog, po përgatitet që të hyjë në dialogun përfundimtar, e theksoj përfundimtar në mes shtetit pro të Kosovës dhe Serbisë për arritjen e një marrëveshje gjithëpërfshirëse. Synimi i institucioneve të Kosovës është të arrijet një marrëveshje gjithëpërfshirëse për normalizim në mes shtetit Kosovës dhe Serbisë. Një marrëveshje kjo, e cila do të garanton njohjen reciproke në mes të shtetit Kosovës dhe Serbisë dhe antarësimin e Kosovës në organizatën e kombeve të bashkuara. Ne gjithë e dim atë se çka ka bërë Serbia në Kosovë. Shumë nga këtu, shoqërisë dhe policisë serbe. Por në të njëjtën kohë, kemi ditur që t'jemi edhe turt, edhe të përgjithshëm, edhe shumë të vendosur në arritjen e marrëveshjeve të rëndësishme si në Rambuje që kanë hapur rrugë bombardimit e Serbisë e gjithashtu edhe në Vjenë që hapi rrugë këtij procesit të pavarësisë së Kosovës. Sot natyrisht ka ide të ndryshme. Por ajo që duhet të them është kjo. Nuk do të lejojmë në asë një rëthonë dhe juftoj për vëmendje, organizimin e ndonjë konferencën ndërkumtare ku i participon edhe Rusia. Kosova dhe të angazhot vetëm në një proces, ku bashkimi evropian u heqat proces dhe është mbështetja plot e shteteve të bashkuarat e Amerikës. Në anën tjetër, në asë një rëthonë, dhe me asë një shmim, nuk do të lejojmë asë me qarkullu ma tutje si ide, me gjithë sonjëm, shumë dashamirë si diskutimit e ideve, por këto ide duhet qenëstar të ndërpritën, ndo një union balkanik. E ritheksoj, ideja ndo një unioni balkanik është cenim i kombit ton, është cenim i vlerës euroatlantike të orientimit ton. Ideja për një union balkanik është rikëthim prapo për kombit ton. Unioni i Kosovës, por dhe i kombit, Shqiptar është Unioni, Bashkimit Evropian, NATO dhe miqësia e përjetshme me shtetet e bashkuara të Amerikës. Edhe propozuesit për konferencë ndërkombëtare, kemë këshilluar që të hiqë dorë, është mirë që ka hiqë dorë. Edhe propozuesit për Unionin Ballkanik, e kemi këshilluar dhe personalisht e kemë këshilluar të hiqë dorë. Prandaj, kërkohet edhe nga ju zgjim që të ndërprejni këto ide që nuk janë në interes të kombit. Shkembimi territoreve, këtë dëgjuar shumë gjatë kësaj vere. Kur nuk do të ndodhë? Për shkembim territoresh, kam folur dhe me herët. Në onën tjetër, atë që duhet të theksoj është kjo. Se shkembimi territoreve është pazar dhe askush nuk do të lejojmë që të bëj pazar me kauzën kombëtare.
Ndarja Kosovës, pa shkelur mbi trupin tim, nuk do të mund të acenon kusht 1 mm të territorit të Republikës e Kosovës. As kush nuk do të mund të acenoj, as Trepçen, as Mitrovicën, as Ujmonin dhe as një pjesë të territorit të Republikës e Kosovës. Për ndarjet Kosovës dhe egzagerimet e temave të tilla, dhe ata që flasin sot, janë ata që kanë ndihmuar Slobodan Miloševićin, janë misht e Radončićit, të cilët i kam dëbuar nga Kosova. Në anën tjetër, korrigjimi kufive, po, sepse nuk ka njeri në botë që ma mohon angazhimin tim për realizimin e aspiratës së të drejtave legjitime të Preshevës, Medvegjes dhe Bujanovcit për bashkangjitje me territorin e Republikës së Kosovës, pa të cenuar territorin e Republikës së Kosovës. Natyrisht se jemi në një status quo dhe një konflikt të ngrirë, që duhet ta tej kalojmë. Ne duhet tash së bashku me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, së bashku me Bashkimin Evropian, së bashku me NATO-n, të lëvizim më shpejt drejt perspektivës në mënyrë që Kosova të jetë pjesë edhe NATO-s edhe Bashkimit Evropian. Ne së bashku me miqtë duhet të shkojmë drejt një zgjidhje që garanton njohjen edhe nga 5 vendet e Bashkimit Evropian, edhe Grecia, edhe Rumania, edhe Slovakia, Kipri dhe Spanja. Ne duhet të punojmë së bashku me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe miqtë e tjerë që punojmë në një ombrell euroatlantike. Prandaj, e theksoj edhe njëherë, nuk do të lejojmë gjithashtu në asnjë rrethon dhe me asnjë çmim që asnjë broçkull e politikës elektorale ditore të cenoj raportin e posaçëm dhe të përjetshëm me hisedaret e lirisë dhe pavarësisë e Kosovës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nderuari Pandi, nderuari Gashi, ministrat e diasporës, faleminderit shumë për këtë organizim madhështor, faleminderit shumë për këtë angazhim të jashtëzakonshëm që e keni bërë, e unë jam i bindur se edhe Shqipëria do jetë shumë përpara, shumë shpejt, me reformat që po ndodhin, me punën e mirë që po ndodh, e jam i bindur që kudo që janë shqiptarë, edhe në Kosovë, edhe në Maqedoni, edhe në Preshevë, siç e theksova, do të vazhdoj edhe më fuqishëm për bashkangjitjen atij territori me Kosovën, pa u cenuar asnjë centimetër i territorit të Republikës së Kosovës. Ndërsa këtë von rioni të ftoj të gjithë qytetarët në Tuz, në komunën e Tuzit, pasi që zgjedhjet janë në vikendin e ardhshëm, të bashkohen e të votojnë për më të mirët, për njerëzit e tyre që duan atë vend, që duan ata qytetarë dhe që mund të çojnë atë hapësirë ku jetojnë shqiptarët më shpejt dhe më mirë përpara. Ju faleminderit shumë. Ftojmë kryeministrin e Republikës së Shqipërisë, zotin Edi Rama.